më parë, por sot një vit është bërë diçka në drejtim, ka përfitu Kosova nga ato, pasi edhe ata që e kritikonin, thonin se disa pika janë mbase të mira, por ka përfitu Kosova nga ato pika? Po, e para, prej asaj kohë ka ndodhur një ndryshim i madh në skenën politike, partitë që kanë qenë në pushtet, që edhe e kanë nënshkruar marrëveshjen e Washingtonit, tash janë opozitë, ndërsa partia që ka qenë opozitare, sot e ka qeverisjen. Vetëvendosja nuk ka qenë asnjëherë në pushtet, ende si duket është duke u mësuar, ndër tjera dhe me faktin që obligimet e qeverive tjera i merr edhe kjo qeveria, edhe kanë qenë skeptikë edhe atëherë në ndaj vetë marrëveshjes, ndoshta ka një dozë skepticizmi, edhe tash, por ajo që është e paevitueshme është obligimi i Kosovës që të qëndrojë prapa obligimeve të veta ndërkombëtare, pra nuk mund të kontestohet marrëveshja si e tillë, edhe e pamë edhe sot me reagimin e Departamentit të Shtetit, që mesazhi është shumë i qartë që marrëveshja në fakt duhet është në fuqi. Po, pra, këtë e ka përsëritur në fakt edhe Biden. Biden edhe sekretari i Shtetit Blinken në mesazhet e tyre mënyrë posa pa të ardhur në pushtet, por edhe pse ka ndruar qeverisja, administrata në Washington, qëndrimi i tyre në raport me marrëveshjen e Washingtonit, ata që beqojnë për marrëveshjen e Washingtonit, nuk ka ndryshuar edhe kërkojnë edhe sot që kjo marrëveshje të implementohet. Në anën tjetër nuk mund të mohojmë faktin që ka disa të mira, e mira parë është njohja nga Izraeli, njohje shumë e rëndësishme për Kosovën, edhe në moment, por edhe shteti që e ka njohë Kosovën, pra ka peshë të madhe për Kosovën. Pastaj ka dhe pika tjera aty, por me gjitha të nuk mund të ikim obligime që i kemi marë si Kosovë. Mandej, mështë harojmë që du të shikojmë pak edhe më gjërë, ju vetëm marveshjen ashtu ngusht, du të shojmë që botë është duke ndryshuar, është shumë me rëndësi për Kosovën që të i ruajmë aliancat, partneritetet që i kemi ndërtuar deri tani, qoftë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si një marrëdhënie speciale, por edhe me shtetet e tjera, pse jo, sepse kemi një botë e cila, në të cilën po ndodhin ndryshime që jo detyrimisht janë të favorshme për Kosovën. Prandaj është me rëndësi që të jemi të vëmendshëm, të kujdesshëm dhe të implementojmë marrëveshjen e Washingtonit dhe të tregojmë që i qëndrojmë prapa zotimeve tona ndërkombëtare e sidomos që i qëndrojmë prapa zotimeve që i bëjmë në shtëpinë e bardhë dhe sidomos në raport me Shtetet e Bashkuara. Prandaj është mirë edhe kjo. A është çështje që kanë mbetur peng i fjalëve të thënë nga opozita apo vërtet ka diçka që kjo qeveri sipas jush mendon ndryshe në raport me atë që është arritur në Washington një vit më parë. Në fakt, ka pasur një deklarat këtyre ditve ku tërthorazi u përmend një derivat i marrëveshjes së Washingtonit, autostrada e paqës, që ministri Aliu tha se do të filloj vitin tjetër. Po, pra. Kështu që ishte nga të rallat herë kur qeveria përmend diçka që do të bëhet si rjedhoj e marrëveshjes së Washingtonit. Në fakt, qeveria deri tani ka dhënë sinjale të paqarta. Nga njerë thonë që nuk do të implementojnë marrëveshjen e Washingtonit, që nuk është në interes të Kosovës. Nga njerë thonë që do të implementojnë marrëveshjen e Kosovës. Po, është kjo deklaratë e ministrit të infrastrukturës. Po, prandaj po themi që nuk kemi pasur qëndrim të qartë të qeverisë. Madje edhe në kuvendin e Kosovës kemi pa një evitim të një votimi për marrëveshjen e Washingtonit, sa duhet të implementohet ajo. Megjithatë, kjo nuk përshojmë, e tha më herët, ndoshta është pjesë e pjekjes politike të vetëvendosjes. Nuk kanë qenë asnjëherë në pushtet, sot janë për herë të parë në pushtet dhe mësojnë që obligimet nuk e qeverive, edhe të qeverive të kaluara, janë obligimet të qeverisë tashme, asgjë nuk fillon nga zë.